Rame, do ikësh për fiq, se ai që shiste fiq. Ke ai Durrësit e ka fjalën, në 313. Ai që shiste fiq ishte i dyshi, dyshi t'iku në Zvicër, dhe treshi është brenda në Durrës. Tjerë nuk di ku i ke, o Rame! O Rame, po të rrimë t'i numrojmë shokët që ke, ke 77, 313, ai iku dita punës, vetëm O, jo, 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 na del koha, na del koha, na del, na del koha. O Rame, do ikësh për fiq, do marrësh kandarin, të shkosh te Erion Veliaj, të shkosh fiq. Rame, do ikësh për fiq, se ai që shiste fiq. Ke ai Durrësit e ka fjalën, në 313. Ai që shiste fiq ishte i dyshi, dyshi t'iku në Zvicër, dhe treshi është brenda në Durrës. Tjerë nuk di ku i ke, o Rame! O Rame, po të rrimë t'i numrojmë shokët që ke, ke 77, 313, ai iku dita punës, vetëm O, jo, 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 na del koha, na del koha, na del, na del koha. O Rame, do ikësh për fiq, do marrësh kandarin, të shkosh te Erion Veliaj, të shkosh fiq.